Mirëdita të nderuar dëgjues të Radio Ngjallja, miq e dashamirës kudo që jeni. Ju flasim këtu në frekuencat 88.5 për Tiranën dhe Durrësin, 93.4 për Elbasanin, 98.7 për Fierin dhe 88.7 për Korçën. Po fillojmë emisionin Java Sportive. Bashkë me sportin ndaj me ju dhe fjalën e Perëndis. Prandaj, vendos Perëndin të parin dhe gjithnjë do të triumfosh për lavdinë e ti. Pjesa e parë e këtij emisioni do t'ja kushtojmë finaleve të kampionatit Europian Euro 2020 që përzhvillohet në qytetet e 11 shteteve europiane. Si dhe do t'u njohim me kundërshtarët tanë në Kupat e Evropës për skuadrat tona të Superligës. Gjithashtu do t'u njoftojmë dhe me një lajm të mirë që vjen nga presidenca për një nga gardianët më të mrekullueshëm të Portës Parë dhe Blu, Bujar Tafaj, i cili është nderuar nga presidenti Ilir Meta me titullin Mjeshtër i Madh. Ndërsa në pjesën e dytë të emisionit Java Sportive do të ndiqni basketbol, Teuta e Durrësit shpallet kampione e Shqipërisë, si dhe ekipet tona kombëtare para aktiviteteve europiane. Ndërsa në pjesën e tretë të emisionit do të përkushtohemi tek sporti nëpër botë, ku fillimisht do t'ju njohim me eventin më të rëndësishëm botëror të sportit, siç janë lojrat olimpike Tokyo 2020. Më pas do t'ju njohim me një rezime mbi vendin tonë, Shqipëria në olimpiadat verore dhe dimërore dhe do ta mbyllim me basketbolin e NBA-t. Kanë nisur ndeshjet e treta në grupe, ku po përcaktohen dhe ekipet që do të kualifikohen për në 1/8 e finaleve. Deri më tani janë 4 skuadra që kanë siguruar një vend për turin eliminator të 1/8-ave. E pikërisht Italia, që zuri vendin e parë në grupin A me pikë të plota, Uelsi si skuadra e vendit të dytë e grupit A, ndërsa Belgjika dhe Holanda, të cilat kanë siguruar nga 2 fitore në grupet e tyre, pavarësisht ndeshjeve të treta që do të zhvillojnë, janë pothuajse të kualifikuara. Tani po ju njohim dhe me gjendjen aktuale në secilin grup. Kanë përfunduar të gjitha ndeshjet në grupin A duke shpallur dhe verdiktet. Super Italia dhe Uelsi janë dy skuadrat e para në grup që kalojnë turin e 1/8 të finaleve. Ndërsa Zvicra mbetet me dorën në zemër për një kualifikim të mundshëm nga vendet e treta duke pritur përfundimin e ndeshjeve në të gjitha grupet, duke siguruar 4 pikë në grup që edhe mund të siguroj kalimin nga formula e vendeve më të mira të treta. Ja dhe të gjitha ndeshjet e luajtur në këtë grup. Turqi Itali 0-3, Wales Zvicër 1-1, Turqi Wales 0-2 dhe Itali Zvicër 3-0. Dje Italia fitoi me Walesin 1-0 dhe Zvicra me Turqin 3-1. Njëkohësisht po i njohim dhe merënditjen përfundimtare të këtij grupi. Italia mbylli ndeshjet në grup në vendin e parë me pikë të plota 9 pikë. Walesi dhe Zvicra nga 4 pikë, por goleverazhi përcakton Uelsin si në vend të dytë dhe Zvicrën në vend të tretë, ndërsa Turqia nuk shijoi dot asnjë pikë. Që të mbyllen ndeshjet në grupin B, pritet rezultatet e dy ndeshjeve të sotme që do të luhen në orën 21, Finland-Belgjik në Sankt Petersburg dhe Rusi-Danimark në Kopenhagen. Deri tani janë zhvilluar 4 ndeshje në këtë grup: Danimarka-Finlanda 0-1, Belgjik-Rusi 3-0, Finland-Rusi 0-1 dhe Danimark-Belgjik 1-2. Po ju njohim dhe me gjendjen e pikëve, ku deri tani kryeson me pikë të plota Belgjika me 6 pikë, Rusia dhe Finlanda kanë nga 3 pikë, ndërsa Danimarka 0 pikë. Po kalojmë tani në grupin C, ku janë zhvilluar 4 ndeshje, e pikërisht Austria-Maqedonia e Veriut 3-1, Holland-Ukrainë 3-2, Ukrainë-Maqedonia e Veriut 2-1 dhe Holland-Austria 2-0. Për të përcaktuar skuadrat që do të vijnë më tej në 1/8 të finaleve, duhet të presim dy ndeshjet e ditës së sotme në orën 18, ndërmjet Ukrainës dhe Austrisë, ndeshje që do të luhet në Bukuresht, dhe Maqedonia e Veriut Holanda, që do të luhet në Amsterdam, ja dhe renditja e deritanishme. Kryeson Holanda me 6 pikë, Ukraina dhe Austria nga 3 pikë, mbyll tabelën Maqedonia e Veriut me 0 pikë. Në grupin D, asnjëra prej skuadrave deri më tani nuk kanë mundur të sigurojë një vend në 1/8 të finaleve, sepse matematikisht të gjitha janë në lojë, pas dy ndeshjeve të para. Më pranë ndodhen Republika Çeke dhe Anglia, të cilat kanë fituar ndeshjet e para.
janë rezultatet e drejtanishme këtë grup. Angli Kroaci 1-0, Skoci Republika Çeke 0-2, Kroacia barazon 1-1 me Republikën Çeke, ndërsa në barazim 0-0 mbyll derbi britanik ndërmjet Anglisë dhe Skocisë. Kështu që gjendja e grupit të drejtanishëm është kryeson me nga 4 pikë Republika Çeke dhe Anglia, ndërsa mbyllin tabelën Kroacia me Skocinë që ka nga 1 pikë. Mbetën për të luajtur dhe dy ndeshjet e orës 21 të ditës së nesërme, ku Anglia do të luajë me Republikën Çeke, që do të luhet në stadiumin Wembley të Londrës, ndërsa Kroacia do të presë Skocinë në Hampden Park të Glasgow-t. Në grupin E, që është dhe grupi i zjarrt, katër skuadrat presin me padurim ndeshjet e treta në grup për të përcaktuar skuadrat kualifikuese, të cilat do të zhvillohen të mërkurën më 23 qershor në orën 18, ku në stadiumin e Sankt Peterburgut Suedia pret Poloninë, ndërsa në stadiumin e Sevilles Slovakia do të ndeshet me Spanjën. Deri tani janë luajtur këto ndeshje: Polonia-Slovakia 1-2, Spanja-Suedia 0-0, Suedia-Slovakia 1-0 dhe Spanja-Polonia 1-1. Ja dhe gjendja e renditjes së drejtanishme. Suedia kryeson e vetme me 4 pikë, e ndjekur nga Slovakia me 3, Spanja 2 dhe mbyll tabelën Polonia me 1 pikë. Të gjitha këto skuadra presin ndeshjet e treta që të përcaktojnë 2 kualifikueset e para të grupit dhe të tretën më të mirë. Së fundmi po ju njohim dhe me gjendjen e grupit F, që është dhe grupi fundit të këtyre finaleve të Europianit Euro 2020. Edhe në këtë grup, asnjëra prej katër skuadrave nuk e ka të sigurt kualifikimin, pa u zhvilluar dhe dy ndeshjet e fundit të mbrëmjes së ditës së mërkurë të 23 qershorit 2021 në ora 21. Gjermania do të luajë kundër Hungarisë në stadiumin Arena të Munich-ut dhe Portugalia me Francën në stadiumin Puskás Arena të Budapestit. Gjendjet e deritanishme në grupin F është: kryeson Franca me 4 pikë, e ndjekur nga Gjermania dhe Portugalia nga 3 pikë, dhe në vendin e fundit ndodhen Hungaria me 1 pikë. Ja dhe rezultatet e ndeshjeve të këtij grupi të deritanishme: Hungari-Portugali 0-3, Franca me Gjermaninë 1-0, Hungaria me Francën 1-1 dhe Portugalia me Gjermaninë 2-4. Statistikat e deritanishme janë: deri tani janë zhvilluar më shumë se gjysmë ndeshjeve të këtyre finaleve, pra 28 ndeshje nga 51 të tilla, ku janë shënuar 60 gola. Përkatësisht sipas grupeve janë: 15 gola në grupin A, 8 në grupin B, 14 në grupin C, 5 në grupin D, 6 gola në grupin E dhe 12 gola në grupin F. Golashënuesit më të mirë të deritanishëm janë si më poshtë. Nga 3 gola kanë shënuar Cristiano Ronaldo i Portugalisë dhe Patrick Schick i Republikës Çeke. Nga 2 gola kanë shënuar Denzel Dumfries i Belgjikës, Andriy Yarmolenko dhe Roman Yaremchuk të Ukrainës, Ciro Immobile dhe Manuel Locatelli të Italisë, Romelu Lukaku i Belgjikës, ndërsa nga 1 gol kanë shënuar gjithsej 28 futbolistë. 4 futbolistë kanë shënuar autogol në portat e tyre, e pikërisht Szczesny i Polonisë që ka shënuar favor të Slovakisë, Hummels i Gjermanisë ka shënuar për Francën, ndërsa dy lojtarë portugezë Ruben Dias dhe Rafael Guerrero kanë shënuar për Gjermaninë. Janë dhënë gjithsej 3 penalti dhe të treja janë shënuar në gola. Pikërisht ka qenë Cristiano Ronaldo në ndeshjen kundër Hungarisë duke shënuar në penaltinë e parë të këtyre finaleve. Penaltinë e dytë e ka shënuar Emil Forsberg i Suedisë kundër Slovakisë, ndërsa penaltinë e tretë e ka shënuar Patrick Schick i Republikës Çeke kundër Kroatëve. Nga futbolli vendas kemi lajmin e mirë që vjen nga presidenca. Ditën e martë, më 15 qershor, presidenti i vendit Ilir Meta dekoroi me titullin mjeshtër i madh ish portierin e ekipit të Tiranës, gardianin e portës së Bardhë Bluve Bujar Tafaj. Po nga vendi, skuadrat shqiptare kanë njohur tashmë edhe kundërshtarët në kupat e Evropës. E nisim me skuadrën tonë kampionët të Teutës. Djemët e detit do të luan me 6 korik ndeshjen e parë kundër Sheriff Tiraspol të Moldavisë. Kjo e vlefshme për turin e parë të Champions Ligës, ndërsa Teuta ka ruajtur grupin e lojtarëve me cilët u shpall kampionët e Shqipërisë duke pritur afrimet në merkato, ndërsa rivalët e Sheriffit janë forcuar me një portier grek. Nga skuadra që mbylli sezonin është larguar vetëm një titullar, pikërisht mbrojtësi i mbajtur Aleksandro Kuro, ndërsa trajneri Edi Martini po pret që skuadra të forcohet në këtë merkato edhe me një sulmues, një fantazist dhe dy mbrojtës. Gjithsesi, te kampionët nuk duan të nxitohen pasi besimi ekziston se grupi aktual është gati të bëjë maksimumin ndaj Moldavëve në Champions League. Tre skuadrat e tjera:
Vaznia, Laçi e Partizani do të jenë skuadrat që do të marrin pjesë në UEFA Conference League, teksa tani kanë mësuar dhe kundërshtarët e tyre në Europë. UEFA ka ndryshuar kalendarin vetëm për dy ekipet tona për shkak të stadiumit, sa kaq mësohet se UEFA ka bërë një modifikim të kalendarit për dy klubet tona shqiptare, pjesëmarrësin në këtë turne duke ndryshuar fushën pritëse. Sipas këtij vendimi të marrë së fundmi, ekipi Partizani do ta zhvillojë ndeshjen e parë në shtëpi ndaj Moldavëve të Zvintul Gjorç, ndërsa ndeshjen e kthimit do ta zhvillojë në transfertën e Moldavisë. Gjithashtu edhe ekipi Laçit, që shorti ka përcaktuar përballë Podgoricës, sipas vendimit fundit do të duhet të udhtojë drejtmarrjes të zi për të zhvilluar ndeshjen e parë, ndërsa ndeshjen e kthimit do ta luajë në Shqipëri. UEFA ka vendosur që sfida e parë mes këtyre dy ekipeve të luhet më 6 korrik. Vllaznia e Shkodrës rikthehet të luajë pas 10 viteve jashtë Europë, dhe kundërshtar në turin e parë do të kenë Bosnjakët e Shiroki Brijek. Sfida e parë do të luhet në transfer, ndërsa ajo e kthimit do të luhet në Loro Borici të Shkodrës. Në pjesën e dytë të emisionit Java Sportive do të ndiqni basketbol, Teuta e Durrësit shpallet kampion e Shqipërisë, si dhe ekipet tona kombëtare para aktiviteteve europiane. Teuta u shpall kampion e Shqipërisë në basketbol për meshkuj duke mbyllur 3-1 serinë fitoreve kundër skuadrës tjetër dursake të Goga Basket. Por derbi i Durrësit u shoqërua edhe me tension, teksa nuk munguan as grushtet në parket. Gjatë periodës së tretë, lojtari i Gogës Frenki Lidaj e humbi të ruan duke u konfrontuar fizikisht me amerikanin e Teutës, fillimisht me Pelissier e më pas me Strauber. U desh vetëm ndërhyrja e gjyqtarëve dhe lojtarëve të tjerë për të ndaluar Lidajn. Ndërkohë që Shqipëria do të jetë mikpritëse europianit U18, janë grumbulluar dhe ekipet tona kombëtare të basketbollit. Më 3 deri më 8 gusht në sallën olimpike Feti Borova të kryeqytetit do të ndeshën 7 ekipe të kësaj moshe, kur Shqipëria në basketbol do të jetë organizatore e një tjetri aktiviteti ndërkombëtar. Këtë herë bëhet fjalë për kampionatin evropian të moshës deri në 18 vjeç, i cili nga 3 deri më 8 gusht do të zhvillohet në Tiranë, pikërisht në sallën olimpike Feti Borova, aty ku 2 vite më parë është organizuar dhe evropiani i moshës deri në 16 vjeç për divizionin C. Ndryshe këtë vit, kjo vjen edhe për shkak të pandemisë COVID-19 dhe nuk do të ketë ndarje në divizione si në vitet e tjera. Kështu që në Tiranë do të jenë 7 skuadra, kryesisht të vendeve të vogla. Shqipëria do të jetë në grup përball Kosovës dhe Moldavisë, kurse grupi tjetër do të ketë Luksemburgun, Andorën, Gibraltarin dhe Maltën. E për tek saj, Shqipëria e Koshit do të jetë pjesëmarrëse dhe me skuadrat e 16 vjeçarëve djem e vajza. 18 vjeçareve vajza dhe 20 vjeçareve djem e vajza, të parat që do të zbresin do të jenë vajzat e moshës deri në 20 vjeç, të cilat nga data 13 deri më 18 korrik do të jenë në Yerevan të Armenisë, ku do të përballen me Greqinë, Zvicrën, Ukrainën dhe Armeninë. Më pas, kombëtarja djemve deri në 20 vjeç do të udhtojë drejt Brnos në Republikën Çeke në datat 20 deri më 26 korrik, ku do të kenë përballë Spanjën, Rusinë, Italinë, skuadrën vendase të Çekisë dhe Portugalinë. Ndërsa nga 27 koriku deri më 1 gusht në Sofi të Bullgarisë, kombëtarja vajzave deri në 18 vjeç do të përballet me Slovenin, Ukrainën, Bullgarin, Zvicrën dhe Maqedonin e Veriut. Vajzat e moshave deri në 16 vjeç, nga data 9 deri më 14 gusht do të jenë mysafire në Tbilisi të Gjorgjisë, ku do të ndeshen me Maqedonin e Veriut, skuadrën vendase të Gjorgjisë, Maltën dhe Armeninë. Dhe së fundmi, përfaqësimin evropian të moshave për 2021-in do ta mbyll kombëtarja djemve deri në 16 vjeç në Prishtinë të Kosovës, nga data 16 deri më 21 gusht, ndërsa do të kenë kundërshtar Kosovën vendase, Luksemburgun, Gibraltarin, Moldavinë dhe Maltën. Vazhdojmë tani me pjesën e fundit të emisionit me sportin në përbot, ku fillimisht do t'ju njohim me eventin më të rëndësishëm botëror të sportit, Lojrat Olimpike Tokyo 2020. Më pas do t'ju njohim një rezime mbi vendin ton, ku Shqipëria është pjesëmarrëse në Lojrat Olimpike verore dhe dimërore, dhe do ta mbyllim me basketbollin e NBA-t.
Lojrat Olimpike Tokyo 2020. Këtë vit ashtu, sikur se po zhvillohet Europiani Euro 2020, për të njëjtat arsye të pandemisë COVID-19, u shtyn edhe lojrat olimpike që duhet të zhvilloheshin në Tokyo të Japonisë vitin e shkuar. Këto lojra, eventi më i madh botror, do të nisin nga 23 koriku deri më 8 gusht 2021. Orari origjinal do të ishte 22 koriku deri më 9 gusht 2020, por për shkak të shtyrjes së olimpiadës me një vit, të gjitha ngjarjet u vonuan me 364 ditë, pra një ditë më pak se një vit i plot për të ruajtur të njëjtat ditë të javës. Duke dhënë një periudhë të re prej 21 koriku deri më 8 gusht 2021, lidhur me këtë lojra olimpike do t'ju njoftojmë në çdo emision që do të vinë në vijim të java sportive. Fillimisht po ju njohim me një flesh informativ të lojrave tona që do të jenë pjesëmarrëse në këtë lojra olimpike. Atletik. Në atletik shnohet një lajm historik ku një atlet rus do të përfaqësojë Shqipërinë në lojrat olimpike të Tokios. E konfirmon këtë trajneri ynë i atletikës Alon Hasa. Atleti rus Matvej Petrov do të përfaqësojë Shqipërinë në lojrat olimpike Tokyo 2021, i cili e theksojnë si historike këtë vendim duke falendëruar të gjithë mbështetësit. Të dashur miq, më lejoni që të ndaj me ju këtë lajm fantastik për gjimnastikën shqiptare. Matvej do të përfaqësojë Shqipërinë në Tokyo 2021, është shprehur fillimisht ai, duke vijuar më tej, për herë të parë për gjimnastikën shqiptare. Ju falenderojmë dhe ju shpresojmë një rezultat të madh për Shqipërinë. Me respekt, Aloni dhe Matvej. Më herët, në dhjetor të vitit kaluar, Petrov u shpall dhe kampion Evropë në disiplinën e kalucit në turneun që u mbajt në Turqi. Peshngritje. Edhe këtu kemi një lajm zyrtar që e lajmëron vet Erkan Qerimaj, i cili do të përfaqësojë Shqipërinë në Olimpiadën e Tokios. Erkan Qerimaj ka dhënë lajmin e madh për sa i përket Olimpiadës së Tokios. Nëpërmjet një postimi në faqen zyrtare, shtatëngisti konfirmoi se është kualifikuar për të përfaqësuar Shqipërinë në këtë Olimpiadë pas 3 viteve në garat kualifikuese, sakrificë dhe mund. Zyrtarisht i kualifikuar për Olimpiadën Tokyo 2020 për të përfaqësuar vendin tim, Shqipërinë. Pas 3 viteve gara kualifikuese, sakrificë dhe mundi, duke arritur të marr pikët kualifikuese për këtë kompeticion shumë të rëndësishëm për sa i përket karrierës sime. Faleminderit të gjithë atyre që më kanë mbështetur dhe besuar. Ka postuar shtangisti ynë Shkodran Erkan Qerimaj në rrjetin e tij social Facebook. Shqipëria në lojrat olimpike është përfaqësuar nga gjithnjë nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar që nga viti 1972 ku dhe garoi për herë të parë në lojrat olimpike verore të Minihut me 5 pjesëmarrës në 2 evente. Fatos Pilkati dhe Afrodita Tusha në pistoletën e përzier 50 metra, Ismail Rama dhe Beqir Kosova në pushkun e përzier 50 metra, dhe Ymir Pampuri në peshën 60 kg për meshkuj, ndërsa Afrodita Tusha në gjuetje fitoj medalje bronzi. Por Shqipëria ka humbur 4 olimpiadat e radhës, ku 3 prej tyre i ka humbur vetëm për arsye politike, për shkak të bojkotit të olimpiadës verore 1980, bojkotit të olimpiadës verore 84 dhe bojkotit të vitit 1988, por u rikthye në lojrat olimpike verore të Barcelonës më 1992, dhe që nga ky vit Shqipëria është faqur në të gjitha lojrat olimpike të mëpastajme. Në lojrat olimpike verore të Barcelonës në vitin 1992, Alma Qeramidzhi garoi në shtatlon. Kristo Robo me pistolet zjarin të shpejt 25 metra, ndërsa Enke Leida Shehu në pistoletën 25 metra. Frank Leskaj në 50 metra stili lirë në not, 100 metra stili lirë dhe 100 metra në gji. Stokot Bishanaku dhe Fatmir Bushi në peshngritje, 967.5 kg dhe Dede Dekaj në peshën 910 kg. Kristo Robo në gjuajtje fitoi medalje bronzi. Në lojrat olimpike verore në vitin 1996 në Atlanta, Shqipëria kishte 7 atlet, 4 femra dhe 3 meshkuj, ku paraqitën më të mirë e bëri Mirita Manjani në atletik. Në lojrat olimpike verore të vitit 2000 në Sydney, delegacioni i Shqipërisë përbëhej nga 2 atletë, meshkuj dhe 2 femra. Ilirian Suri bëri paraqitjen më të shkëlqyer në peshngritje. Në lojrat olimpike verore të Athinës në 2004, Shqipëria u paraqit me 7 garues, 2 femra dhe 5 meshkuj. Paraqitjen të shkëlqyer bëri Klodiana Shala në atletik. Ndërsa në Pekin në lojrat olimpike verore 2008, Shqipëria kishte 11 atletë, 4 femra dhe 7 meshkuj. Një paraqitje fantastike ka bërë Said Prizreni në stilin e lirë në mundje.
Për lojrat olimpike verore të Londrës në vitin 2012, Shqipëria kishte 9 atletë të përbën nga 3 femra dhe 6 meshkuj, ndërsa Romena Begaj në peshngritje arriti një sukses të jashtëzakonshëm. Në vitin 2016, Shqipëria u paraqit me 5 atletë, ku Luiza Gega mori medaljen e bronzë. Luiza Gega në atletik ka treguar blera të jashtëzakonshme. Më së fundi, ende nuk janë përcaktuar se sa sportistë do të përfaqësojnë Shqipërinë në lojrat olimpike Tokyo 2020 që do të zhvillohen në Korik të këtij viti, të cilat do të nisin deri tani me 7 atletë që janë të konfirmuar, por pritet që numri të shtohet në ditët e mëvonshme. Ndërsa në lojrat olimpike dimërore, Shqipëria ka këto pjesëmarrje. Ka debutuar për herë të parë në vitin 2006, ajo normalisht ka garuar në ngjarje që përfshin notin, atletikën, peshngritjen, qitjen dhe mundjen. Vendi ynë nuk ka fituar ende një medalje olimpike në këto lojra dimërore, dhe së bashku me Bosnjë-Hercegovinën janë të vetmi vendet europiane që s'kan asnjë medalje. Ja dhe pjesëmarrësit tanë në lojrat olimpike dimërore. Në 2006 në Torino të Italisë, Erion Tola në skijimin alpin. Në 2010 në Vancouver të Kanadas, Erion Tola në skijimin alpin. Në 2014 në Sochi të Rusisë, Erion Tola në skijimin alpin, ndërsa në 2018 në Pyeongchang të Koreas, Suela Mehili mori pjesë në skijimin alpin. Tani vazhdojmë dhe me dy lajme nga Formula 1 dhe MotoGP-a. Pojunjojmë me garat e së dilës që u zhvillua në Francë. Verstappen triumfon për para Hamiltonit, ndërsa Ferrari ndodhet shumë larkë. Rezultatet e garës franceze me Ferrarin, që kur nuk u ngjit në nivelin për të luftuar për pozitat e larta, Sainz është i 11. Max Verstappen fiton çmimin e madh të Francës, duke thyer hegemoninë e Lewis Hamilton në cirkuitin Paul Ricard. Në xhiron e parafundit, piloti britanik i Mercedesit duhet i nështrohej rivalit të tij për titull, i cili me Red Bull kthehet në shkallën e lartë të podiumit pas Imola dhe Monaco. Një Red Bull që vendos dy makina në tretë parët, me vendin e tretë të meksikanit Sergio Perez, në gjendje të paraprij Valtteri Bottas. Larg shumë larg dy Ferrarët me Carlos Sainz të 11-tin dhe Charles Leclerc madje të 16-tin, një aprapa nga ajo që u pa në Baku dhe Monaco, për dy makinat e kuqe, të cilat do të përpiqen të rikuperohen në Grand Prix në arshëm, që është planifikuar pas 7 ditësh në Austri. Pas Bottas, Lando Norris me McLaren, Daniel Ricciardo me McLaren, Pierre Gasly në AlphaTauri, Fernando Alonso në Alpine, Sebastian Vettel në Aston Martin dhe Lance Stroll në Aston Martin plotësojnë top 10-shën. Më të mirë, me këtë sukses, Verstappen rrit hendekun e tij në renditjen e pilotëve përpara Hamiltonit. Renditja e garës së djeshme është në vendin e parë Max Verstappen Red Bull, në vendin e dytë Lewis Hamilton i Mercedesit dhe në vend tretë Sergio Perez i Red Bullit. Garoi 30 vite më parë në pistën e Belgjikës dhe ka dhënë në shitje makina e parë e Michael Schumacher. Makina e parë e drejtuar nga piloti legjendar në një garë të Formula 1-shit, Michael Schumacher, është nxjerrë në shitje në Mbretërinë e Bashkuar. Makina e tipit Jordan 191 e drejtuar nga Schumacher në garën e Belgjikës në vitin 1991, e cila ishte gara e tij e parë, është një nga vetëm 7 të tilla që janë prodhuar në botë nga kjo makinë. Pas sezonit 1991, makina në fjalë u shit një koleksioni belg makinash derisa u ble në 2005. Në vite, makina ka bërë paraqitje në disa festivale për makina dhe mbetet në gjendje pune. Interesant është detyrimi, teksa makina e parë e drejtuar nga Michael Schumacher kushton 1.5 milion euro. Një shumë e madhe, por duke e menduar që mund të zëtërosh makinën e pilotit legendar të Formula 1, mund të ishte një investim i pamenduar. Vazhdojmë me garat e MotoGP-së. Marquez rikthehet te suksesi ka qenë një moment i rëndësishëm për të. Deklaratat e spanjollit të Honda në kthimin e tij te suksesi pas 581 ditësh në Grand Prix të Gjermanisë, Marquez rikthehet te suksesi pas 581 ditësh. Një absenim që zgjati rreth një vit e gjysëm dhe u ndal pikërisht në Sachsenring, ku spanjolli i Hondës arriti suksesin në titull të 11. Numrat marsian që rikthejnë në vendin e parë të podiumit në MotoGP është një nga momentet më të rëndësishme dhe të vështira të karrierës sime. Sot e dija që kisha një mundësi të shkëlqyer në duart e mia. Nga pikpamja mendore nuk ishte e lehtë pasi kam pasur situata të vështira njëra pas tjetrës këtë sezon. Ishte shumë e vështirë të përqendrohesha për të gjitha kujtimet që kisha në kokën time,
këtë vit të kaluar. Por ne e bëm atë dhe bëm dhe do ta bëm përsëri, ishin fjalët e tij. Dhe së fundi e mbyllim me basket NBA. Kampionati më i bukur në botë, i NBA, vijon me serinë e takimeve gjysmëfinale të play-offit në të dyja konferencat. Philadelphia barazojnë në 1-1 numrin e fitoreve kundër Atlantas, teksa triumfojnë në ndeshjen e dytë me rezultatin 118-102, tek skuadra nga Philadelphia, shkërtjeu Joel Embiid, realizoi paraqitjen e tij më të mirë të karrierës në play-off, duke qenë vendimtar në suksesin e Sixers. Embiid u tregua i papërmbajtshëm parket, duke koleksionuar 40 pikë dhe 13 topa të rikuperuar në tabelë. Për sa i përket ndeshjes, Philadelphia e pa veten deri në 21 pikë avantazh, por Atlanta arriti të rikuperonte këtë triumf fal një paraqitje të shkëlqyer. Ai regjistroi 45 pikë dhe 5 asist. NBA dhuroi edhe çmimin për lojtarin më të mirë të sezonit të rregullt. Ky trofej shkoi për lojtarin e Denverit, Nikola Jokic, pasi ballisti serb bëhet europiani i tretë që fiton këtë çmim dhe arriti të përmbys shifrat. Megjithatë, decisiv rezulton Milton, i cili ndonse u aktivizua nga bankina me 14 pikët e tij, riktheu qetësinë te të zotët e shtëpisë. Shkëlqyen gjithashtu edhe Tobias Harris, i cili shënoi 22 pikë dhe Seth Curry me 21 pikë. Në radhë të Hawks, më të mirët ishin Trae Young me 21 pikë dhe 21 asiste, si dhe italiani Danilo Galliani, autori 21 pikëve me 9 topa të rikuperuar në tabelë. Në gjysmëfinalen tjetër, Utah fitoi me Clippers me rezultatin 112-109, duke marrë kryesimin 1-0. Ishte Donovan Mitchell ai që udhëqi Jazz. Me këtë lajm kemi mbyllur dhe javën sportive për këtë hënë dhe do vijojmë me të hënën e ardhshme në orën 16:00.